Sezonin veror që lam pas, solli një rritje të konsiderueshëm të lexuesve në bibliotekën Mitrush Kuteli në qytetin e Pogradecit. Përgjithse e sektorit të bibliotekës Afërdita Duka u shpreh se në këtë sezon, ambientet e bibliotekës janë frekuentuar dhe nga pushues të cilët vinë për të shijuar natyrën dhe ajrin e pastër të liçenit. Gjithashtu Duka na bën me dije se moshat e reja janë ata që frekuentojnë më shumë bibliotekën gjatë sezonit. Gjatë sezonit të verës, numri i frekuentuesve që frekuentojnë në bibliotekën vjen në rritje. Në këtë sezon, biblioteka frekuentohet edhe nga pushues të cilët vinë për të pushuar në qytetin tonë. Mosha e lexuesve është mosha e të rinjve të cilët lexojnë libra të letërsisë artistike të cilat i kanë në programin mësimor, por palën më janë edhe librin artistik ose si pas preferencave të tyre. Gjatë këti sezoni, një frekuentim ka edhe sala e leximit, në të cilën lexuesit lexojnë libra, gjithashtu shfletojnë shtypin e përditshëm ose materiale si pas preferencës së tyre. Numri lexuesve të rinj të regjistruar për herë të parë gjatë 3 muajve të sezonit është 153.